Ministrat teknik të Partisë Demokratike vazhdojnë dëshkime ndaj administratës publike, me motivacion për fshirjen e tyre në fushat politike apo shpërdorim të tyre. Rastet më të fundit i përkasin Ministrisë së Drejtësisë dhe asaj të Arsimit, ku janë shkarkuar dy drejtor burgjesh, ndërsa sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit është kallëzuar penalisht. Sipas njoftimit të Ministrisë së Drejtësisë, sqarohet se me urdhër të Ministrit Teknik, Gazmen Bardhi, janë shkarkuar nga detyra drejtori i EVP Vlorë Bashkim Habilaj dhe ai fushkryes Albert Malaj. Shkarkimi i tyre, sqaron Ministria e Drejtësisë, ka ardhur si pasojë e braktisjes së detyrës dhe keq menaxhimit të institucionit. Ministria e Drejtësisë rendit një sërshkeljesh nga ajo e mosparaqitjes në detyrë pa justifikim për kreun e burgut të Vlorës dhe ajo e keq menaxhimit për drejtuesin e fushkrujes duke lejuar futjen e telefonave në burgje, pijeve alkolike, si dhe lënien pa kontroll të ambienteve të ajrimit, duke cenuar sigurinë i EVP-s. Ndërkohë Ministria e Arsimit sqaron se ka kallëzuar penalisht sekretarin e përgjithshëm Plarin Drejca, me akuzën e keshpërdorimit të kompetencave të ndrejtës dhe përfshirje të tij në maturën shtetërore. Por pas njoftimit të ministrisë, ministra teknike Mirela Karabina i ka kërkuar departamentit të administratës publike lirimin e menjëhershëm nga detyra të Plarin Drejcës. Orët e para të kësaj të hënë, një incident u shkaktua në hyrje të Ministrisë së Drejtësisë, ku sekretarja e përgjithshme Juliana Hoxha, e pezulluar me vendim të ministrit Bardhi, nuk u lejua të futej në ambientet e ministrisë.